Diskutimi reformës në arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor vjen me tre libra të rinj të promovuar në Universitetin Europian të Tiranës. Lulieta Minxhozi ofron një analizë social-ekonomike të arsimit të lartë me botimin e saj, Universiteti për Zhvillim. Për parim fuga, sill Universiteti dhe kërkimi, reforma e vonuar e sistemit shqiptar dhe fatos tarifa, vjen me arsimi i lartë për një shoqëri të hapur, ku paraqit problemet e reja të arsimit të lartë në Shqipëri. Librat përmbajnë cikle sesh mbi problematikat e arsimit të lartë të kërkimit shkencor, të raportit të shtetit e të shoqërisë me universitetin, duke pasur parasysh edhe nevojën emergjente për një reformë universitare, për të cilën shprehet edhe rektori Universitetit Europian, Toni Ngjuraj. Kjo kolan, përveç së pari, është pjesë e disa kolanave të Universitetit Europian të Tiranës, pra në kuadër të ideve, debateve, apo të përkthimeve, apo të botimit të teksteve universitare, dëshiron të jap një mesazh të drejtë për drejtë, të bëjë thirrje të gjitha faktorëve, politik dhe jo politik, arsimor dhe jo arsimor, pra të gjitha ato që janë të interesuar për cilësinë e arsimit të lartë në Shqipëri, të nisë tashmë reforma e shumë premtuar nga qeveritë e kaluara dhe nga qeveria aktuale. Ne jemi shumë të qartë në këtë reformë. Ne kërkojmë që paraja, e cila është taksa paguzë shqiptarë, të shkojë studentit dhe jo institucionit. Dhe të dy sektorët, si sektori publik, si sektori privat, të hynë një konkurencë të barabartë, të ndershme, me rregullat të qarta loje, dhe pastaj këtu sektorët konkurrojnë dhe nëse ka konkurencë do ketë edhe cilësi. Këto botime të shtëpisë botuese WordPress janë një literaturë e rëndësishme që synon të japë përgjigje një sër pyetjesh esenciale që ngrihen sot në arsimin e lartë shqiptar e botror, të para në optikën e tre profesionistëve nga fusha të ndryshme.